Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se po ju gjejmë kudo që jeni duke u shoqëruar me RTK-n. Tashmë po fillojmë emisionin Imazhi së Shtunës. Sot kemi vendosur që emisionin e sotëm ta lidhëm pikërisht me datën 1 dhjetor, e cila edhe njihet Dita botërore kundër HIV, AIDS apo siç njihet edhe SIDA. Kjo datë u caktua në vitin 1988 dhe 1 dhjetori i çdo viti është një ditë reflektimi dhe përpjekjesh, jo vetëm për të ndihmuar njerëzit e prekur nga virusi HIV, por edhe për t'u angazhuar në luftën kundër përhapjes së mëtejme të këtij virusi vdekjeprorës. Ekspertët të mundjeve infektive vlerësojnë se ndonse gjatë 5 viteve të fundit është vënë re një tendencë për rritje të numrit të rasteve në përgjithësi, fal trajtimit mjekësor është bërë e mundur që të ulet vdekshmëria e të sëmurëve. Ata vazhdojnë të bëjnë thirrje për rritje e kujdes shëndetësor si dhe testimit vullnetar. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, rreth 35 milion njerëz në mbar botën jetojnë me virusin HIV, ndërsa 1.5 milion kanë humbur jetën për shkak të sëmundjeve që lidhen pikërisht me të. Tema dhe moto e këtij viti jubilar, pra 30 vjetori, është të shënimit të ditës botërore të SIDA-s, ka qenë dijeni statusin tuaj, që synon të inkurajojë njerëzit të dinë nëse janë apo jo të infektuar me të. Pikërisht edhe ne kemi vendosur që në lidhje me këtë ditë dhe me rëndësinë që ka informimi sa i përket këtij virusi, këtij infektimi, ne të diskutojmë në pjesën e parë të emisionit me të ftuarit e mi për sot. Me mua në studio është doktor Murat Mehmeti, infektolog. Përshëndetje zotëri. Mirë se keni ardhur. Gjithashtu edhe doktor Ilir Begulli, mjek social. Përshëndetje doktor, mirë se erdhët. Është zonja Gentiana Kuqeti Shukaj, psikologe. Përshëndetje Gentiana. Dhe Kaltrina Fizullau nga koalicioni K10. Përshëndetje Kaltrina dhe mirë se erdhët. Do doja të nisja bisedën me juve, doktor. Çka kuptojmë konkretisht kur themi edhe kur flasim për virusin e HIV, AIDS apo SIDA? HIV virusi, domethënë shkurtesa për këtë virus, Human Immunodeficiency Virus. Domethënë emrin e ka marrë nga këto 3 fjalë, virusi i imunodeficiencës humane. Do të thotë ky virus ka si cak pikërisht imunitetin, apo ma konkretisht disa qeliza të cilat në një farë mënyrë janë si koordinatorët themi të imunitetit të organizmit të njeriut, dhe pikërisht ky virus ja ta kanë këto qeliza. Dhe kuptohet që me atakimin e këtyre qelizave, dhe jo vetëm këtyre, po afinitetin, si me thonë, më të madh ky virus e ka ndaj këtyre qelizave, dhe më pastaj, duke qenë se vjen deri te dëmtiri këtyre qelizave, nënkupton edhe dëmtimin e imunitetit, edhe përpasoj vjen deri te paraqitja e sëmundjeve nga më të ndryshmet, si pasojë pra e rrëmjes së imunitetit, deri te ajo shkalla më e avancume e HIV infeksionit, që është AIDS. Domethënë AIDS-i veç nënkupton fazën kur sëmundja ka progreduar shumë dhe vjen deri te ajo shkurtesa pra AIDS-i, që është Acquired Immunodeficiency Syndrome apo sindromi i imunodeficiencës. Pra, kur themi tash sindrom, kjo nënkupton në një farë mënyrë një grup të simptomave që janë karakteristike për disa sëmundje. Kur e them këto, them sepse vetë HIV infeksioni nuk nënkupton me njëherë edhe paraqitin e simptoma. Në fillim, pas infeksionit, dikun ndoshta 2 deri në 3 javë, 1 muaj, vjen deri te paraqitja asaj që quajmë ne sindrom akute retrovirale, me simptomat, që thash një grup të simptomave që nuk janë shumë edhe karakteristike vetëm për HIV sëmundjen, janë karakteristike edhe për disa sëmundje tjera, si mundet me gjasur një farë mënyrë ka njëherë edhe gripit, domethënë me temperaturë, me ethe, me plagështi, me dhimbje të muskujve, të nyjeve, me themi ne limfadenopati të generalizuar, domethënë kur ka rritje të gjandrave limfatike, nga njëherë edhe me një egzantem apo ndryshime në lëkurë, që mundet të kaloj, domethënë
kjo simptomatologji, ndoshta edhe si një gjendje gripoze dhe të tejkaloj do me thonë pacienti, sepse më pastaj zakonisht kjo fazë kalon dhe nuk paraqitet tek të gjithë të infektuarit dhe pas kësaj sindromet që thamë në akute retrovirale, atëherë pacienti kalon në një fazë të qetësisë, me thënë. Fazë kjo e cila zgjat mesatarisht 10 vite. Do me thonë, mesatarisht kalojnë në 10 vite kur pacienti marë nuk do të ketë pothuajse kurfar simptome, e në të njëjtën kohë ajo është infektuar dhe ajo është ngjitës për do me thonë rrethin. Do të doktor, din të jetë virus mjaft i fshet dhe është ndoshta këtu qëllimi kryesor pse si shoqëri duhet jemi të informuar dhe të përfitojmë edhe nga mënyrat e testimit, të cilat do t'i flasim më pastaj që janë krejt falas dhe në anonimitet të plot. Por sa shoqëria jonë e gatshme dhe sa ka përparuar në këtë informim që po e themi se është kaq i rëndësishëm? Fatmirësisht përpjekjet e shumë shoqatave jo qeveritare, përpjekjet e institucioneve shëndetësore kanë qenë mjaft prezente gjatë kësaj periudhës së Kosovës pas vitit 86 kur për herë të parë është diagnostifikuar rasti i parë me HIV infekcion në Kosovë. Dhe mund të themi se këto përpjekje kanë dhënë një sukses të konsiderueshëm sepse Kosova në përmasa ndoshta evropiane, por edhe ma gjanë, është një pjesë, një vend i cili e ka një prevalencë, themi ne, ose numër të përgjithshëm të rasteve në numër të banorëve, shumë të ulët. Dhe falë përpjekjeve të mobilizimit social, shoqënor, si në shkolla, si në jetën e përditshme, në shoqata të ndryshme rinore, informata është shpërnda. Kjo nuk do të thotë se ne jena kënaqur me vetëm përhapjen e informatës. Na kanë kërkuar edhe aktivitete konkrete brenda të rive, sidomos që të kenë informim sa më të mirë dhe përpjekjet çojnë prej asaj që edhe në strukturën e landëve të biologjisë, shkallësive për jetë, flitet për HIV-in, edhe në dimenzionet të gjitha smundjeve tjera mund të themi me krenari se HIV ose AIDS-i zën pozitën numër 1 dhe rinia kosovare është shumë mirë informuar. Fatmirësisht kjo reflekton edhe këtë zvoglim të potencialit të infekcionit dhe rinia jonë është relativisht shumë më mirë qëndron se sa rinia në vende tjera ku ndoshta edhe ekspozimi është më i madh, por edhe informata më pak. Kampanjat sensibilizuese zakonisht sillen për rreth 1 dhjetorit dhe ato japin rezultate që vetdia është permanent prezente tek trit kosovar dhe reaksioni i tyre mbrojtës është sigurisht prezent. Mirë po, gjithnjë duhet të tentojmë që në suazat e informimit të shtojmë atë mundësinë që të rritet percepcioni i riskut. Ndoshta kena informata, mirë po ato informata kur t'i shndrojmë në veprime ka herë janë jo bashkëfort të mira. Në disa ulumtime të më përparshme kena konstatuar se gati 90-95% të rive dinë se çka është HIV-i, si mund të përcjellet HIV-i, si mund të mbrohemi nga HIV-i, por kur është fjala për përdorimin e mjeteve mbrojtëse, respektivisht të kondomit, atëherë ato nivelet të përdorimit janë deri në 45%. Prandaj një hapësinë e madhe qëndron akoma që potencialisht janë të rrezikuar. Ne duhet ta zvoglojmë këtë zbrasti dhe ta plotësojmë me informatë të zbatueshme në jetën praktike, respektivisht që rinia mos të jenë vetëm të informuar, por edhe të praktikojnë sjellje të shëndoshme. Ndërkohë, ju keni marrë, le të themi, përsipër informimin dhe organizimin e aktiviteteve të ndryshme vetëdijsuese, po flas si koalicion, pikërisht i keni nisur edhe disa ditë më herët, do të keni aktivitete edhe sot. Flasim pak se çfarë aktivitete që keni parë të rëndësishme dhe të arsyeshme për të informuar të gjithë ata të cilët kanë nevojë të dinë apo duan të mësojnë më shumë rreth HIV-it. Në fakt, organizata COP, që është organizat në kuadër të koalicionit K10, një prej 10 organizatave,
e ka marrë si iniciativë që edhe në kuadër të koalicionit me organizu disa aktivitete. Kam fillu me organizimet në shesh, si pinpoint, informim të trinjve, me fletushkat ndryshme, pastaj kam vazhdu edhe me informim të në rrjete sociale, në fakt në platformat ndryshme, si që janë platformat informative, që po klikohen mas shumëti, tani edhe prej gjitha gjeneratave, jo veç prej trinjve, si që janë nëse nuk ka bëj këto, pra platformat që quhen fakt lojmeve. Tani që po përdoren, ndërsa ato kanë qenë banera informativ, që është tregu që testimi mund bëhet pa pagesë edhe java... Dhe keni shpëndone për portale të ndryshme. Po, portale, po. Java e testimit HIV-it e ka pas atë qëllim që mi vetësu trinjtë, mi vetësu qytetarë që muj me bëhet testimin pa pagesë në qendra të ndryshme këtu në Kosovë. Përveç banerave, kemi dërguar dikun 40.000, 50.000 mesazhe në telefonat të trinjve, të moshave deri 35 vjeçare. Dhe përveç saj edhe në fund e kemi pas edhe një diskutim, debat shilte, ndoshta ju ka rome dëgju, është një lloj diskutimit që është përhap mjaft shumë të trinj edhe po grumbullon shumë trinj. Aty kemi pas tum doktor Ilir Pekollin, edhe ka qenë një diskutim mjaft atraktiv edhe shumë informativ. Sa jemi kënaqur me interesimin për mu informu? Në këtë rast, për debat në shilte, ka qenë interesimi shumë i madh. Edhe më ka ardhur shumë mirë personalisht, ndërsa nuk ka edhe sa i përket shëndetit seksuale dhe riprodhues, është një lloj stigme ku trinjt nuk qasen edhe aq shumë. Nuk qasen edhe aq lehtë, kanë një farë lloj tendence mu largu, me thonë ose i di, ose s'kam nevojën e me i marrë të informata, ose ndoshta edhe kam frikë mos po gjykohen prej tjerëve, pse po shkojnë me marrë të informata. Dërsa është mirë me sa ma shumë me ngrit vetësimin e trinjve që duhet me marrë pjesë edhe në kësa lloj diskutime. Sepse nuk i diet, ndoshta edhe nëse nuk provohen vetë, mund të ndihmojnë me një informacion dhe dikë tjetër të rrethit të tij. Përpara se të kalojmë tek faza e testimit, është edhe e rëndësishme, kam përshtypjen, mënyra që ai pacient potencial, themi, të këshillohet, të di se çfarë e pret dhe pse po e bën këtë testim. Sa është e rëndësishme do të thotë pikërisht ai të jetë informuar përpara se ta bëjë testin? Sigurisht është shumë e rëndësishme këshillimi para testimit, duhet krijuar një ambient i përshtatshëm dhe i ngrohtë në mënyrë që klienti të ndihet rehat me vendimin që ne ka marrë. Duhet njoftuar prakisht se a ka një ujë rrethivi, çfarë është HIV, si transmetohet dhe gjitha këto. Duhet kuptuar sjelljet e rrezikshme të cilat kanë quar si potencial për të ardhur ose për të dyshuar që një klient mund të ketë HIV-in. Ka shumë faktorë që duhet të cekur, duhet parë gjendja e tij emocionale, sa është i gatshëm për të marrë një rezultat pozitiv, edhe si do të ishte në gjendje, në qoftë rezultati pozitiv, do të thonë si do të ishte në gjendje që ta përballonte klienti, edhe çështë ta kuptonte rezultatin negativ, do të thonë çfarë faktorësh tjerë mbrojtës do të merrte në momentin që do të kuptonte që rezultati është negativ. Në momentin që kryhet testimi, është edhe faza e këshillimit pas testimit. Për shembull, nëse kemi pas rezultat pozitiv, atëherë duhet të jetë një këshilltar profesional në mënyrë që të kupton gjendjen e tij emocionale, edhe faktorët cilët po ndikojnë që ai me qenë, do të thonë çfarë faktorësh po ndikojnë që ai me qenë i fortë, edhe me përballu faktin që ka rezultuar HIV pozitiv. Duhet përcjellur vazhdimisht, sepse sigurisht që një lajm HIV pozitiv është një pilulë e vështirë për të gëlltitur fillimisht, edhe duhet një mbështetje vazhdueshme, edhe nuk duhet me lënë vetë klientin, duhet një follow-up për të parë pastaj se do të thonë çfarë fazash tjera të rëndësishme janë për me mbështet klientin ose ku duhet me referu pastaj. Doktor, paka shumë u përmendën në pika të shkurtra, megjithatë le të flasim pak për mënyrën se si mund të ngjitet ky virus, si transmetohet virusi. Sa i përket transmetimit HIV virusit, dihen, besoj kanë informata në përgjithësi edhe shikuesit, janë 3 rrugë kryesore të bartjes së infeksionit. Është rruga përmes kontaktit seksual,
është rruga e quajmë na vertikale, apo prej nanës tek fëmiu, edhe sigurisht përmes gjakut. Këto do të thonë janë ato tri rrugët kryesore të bartjes së infeksionit. Përndryshe, derisa më përpara nuk është ditë të zonë për HIV infeksionin, rreziku ka qenë përmes transfuzioneve të gjakut, mirë po që tani dihet që çdo dhurus i gjakut paraprakisht testohet, do të thotë edhe për HIV virusin, edhe për hepatitin B, hepatitin C, dhe më pastaj ai gjak do të thonë sigurohet nëse është do të thotë pozitiv apo negativ. Rruga do të thotë përmes, siç e përmenda, përmes prej nanës tek fëmiu, po ashtu edhe ajo është e mundshme. Në rast se një grua do të thotë është pozitive, atëherë rreziku i bartjes së infeksionit prej nanës tek fëmiu, po që se nana nuk trajtohet, normalisht vendos që ta mbajë domethënë atë shtarzani, atëherë rreziku i bartjes së infeksionit është diku prej 20 deri në 45%, por në qoftë se gruaja merr terapinë antiretrovirale, atëherë ky rrezik bie në më pak se 5%. Edhe kuptohet rruga e tretë që përmenda, domethënë përmes marrëdhënieve seksuale. Këto janë tri rrugë kryesore të bartjes së infeksionit. Cila është më e shpeshta që ndoshta edhe i keni hallë? Rruga më e shpeshtë, domethënë e transmetimit sigurisht edhe te ne, po edhe në botë është rruga përmes kontaktit seksual. Mirë po që kohët e fundit, domethënë edhe tek ne, por edhe në rajon edhe përgjithësi, rastet më të shpeshta që po janë, do të thotë janë përmes ose tek homoseksualet. Domethënë kjo është rrugë, në fakt mundësia shumë më e madhe domethënë e transmetimit të HIV infeksionit krahasu domethënë tek rrugët tjera seksuale. Doktor, flasim pak edhe sa i përket grup moshave që janë më të rrezikuara. U përmend që janë dërguar mesazhe tek grup mosha deri në 35 vjet. Megjithatë, a mund prek nga ky virus edhe persona që janë më në moshë apo janë këta më të rrezikuar ata të rinjt? Më gëzoj informata e Kaltrinës kur thatë të rinjt deri në moshën 35 vjeçare, kështu që mu m'afroj pak të ajo mosha më e re. Mirë po, përgjithësi, moshat më të reja janë sigurisht ato që janë më vulnerabile, mu për shkak të sjelljeve, sepse është konstatuar se në një pjesë të madhe të personave që janë të prekur me infekcion, janë grupacionet të cilat janë shumë më aktive në aspektin seksual, janë përdorues të drogave injektuse, janë gratë shtatzane, prandaj edhe ky grupacion është më tepër prezent edhe tek ne, edhe pse meqense se prej fillimit të infeksionit e deri tek manifestimet mund të kalojnë edhe mbi 10 vjet, ne nuk mundemi me ditë saktësisht se kur ka qenë mosha e infeksionit. Por, kur të mirëm parasysh se një pjesë e madhe e shteteve të botës nuk e teston gjakun, se a është prezent HIV në atë gjak, ka intervenime të cilat bëhen me mjete jo sterile, ka rituale fetare ose çfarë do lloji tjetër e cila mund të vjen në kontakt gjakun e infektuar me personin i cili është i shëndosh, mundet që edhe në mosha tjera të ketë raste të tilla. Në anën tjetër, edhe pse su përmend një grupacion i caktuar është vulnerabil, është i ndihshëm edhe për shkak të profesionit të vet, për shembull punëtorët shëndetësor, punëtorët në laboratore, mundën edhe aksidentalisht të vinë në kontakt me këtë virus, prandaj edhe mund të jenë barës të këtij virusi edhe përkundër masave të parandalimit të cilat mund jenë prezente, por secili profesion e ka riskun e vet dhe ne duhet të jemi të vetëdijshëm se ky virus nuk kursen asnjë moshë. Dhe të gjithë qytetarët e botës mundën me qenë të rrezikuar për shkak të sjelljeve të veta ose të rastit të ndonjë aksidenti. Kjo na shton atë vigjilencën që ne duhet të kemi edhe masat të parandalimit paraprake, por edhe të jemi të vetëdijshëm për rrugën ose mënyrën e përcjelljes së kësaj smundje ose këtij infeksioni dhe parandalimin e tij me sjelljet tona. Kaltrina, në bazë të
të aktiviteteve të shumta të cilat i keni pasur dhe që do t'i përmendim më pastaj, a keni pasur ndonjë tentativë për me gjetë dikë që vetë se jeton me këtë virus dhe me u rrëfy ai, apo është ende kjo stigma që u përmend që ndoshta e keni ditë se është pothuajse pamundër? Jemi fokusu në parandalim, më shumë. Normalisht kishin ide e mirë, ndoshta edhe përvojën dikush me tregu, po është pak e vështirë se njerëz nuk bën edhe aq lehtë publik me tregu se kanë HIV nëse një gjë tillë, po jemi fokusu në parandalim. Metoda cilat janë më të përshtatshme për parandalim, për shembull, edhe para disa muajve kemi pas ditën botërore të kontraceptivëve, kemi bërë vendimimin e trive në Gjakov edhe në Prishtinë dhe në Mitrovic për kontraceptivët, të fillu prej shkollës të mesme, prej nxënësave shkollës të mesme. Kemi marrë profesionistë shëndetësorë, cilët ja kanë shpjegu se çka mundet me ndodhë nëse ata nuk mbrohen me kontraceptiv, saktësisht me kondom, se mënyra më e mirë mbrojtjes edhe prej HIV-it edhe prej infeksioneve tjera seksualisht transmetueshme është kondomi, jo ndonjë metodë tjetër. Prandaj jemi fokusuar më shumë parandalim se sa në tregim të rasteve. Po, sigurisht. Përmend Gentiana që do të duhet i qëndrojmë afër atij pacienti i cili diagnostifikohet me këtë virus, po në brendësinë e tij, si ndikon, si manifestohet një rezultat i tillë? Fakti që dikush diagnostifikohet me HIV mund të prek aspektin e tij emocional, psikologjik dhe psikosocial sigurisht. Sigurisht që është një lajm i vështirë për shkak të gjitha pasojave që mund të ketë në aspektin fizik dhe në aspektin mendor. Mirë po, zakonisht klientët shkojnë në fazën e mohimit, momentin që e kuptojnë që janë HIV pozitiv, për shumë faktorë tjerë të cilët edhe u ceken. Mirë po, faza e mohimit është më rëndësi të jetë mos të zgjatë shumë, për arsye që sa më shumë që mohon edhe nuk e pranon qoftë nga vetvetja ose qoftë nga rreti i tij, kalon edhe në frustrim edhe për anëtarë tjerë të cilët veç po mundohen me përkramje, po edhe vetë personin. Gjithashtu sa më shumë që mohohet, aq më shumë rritet rreziku që sjelljet e rrezikshme të vazhdojnë dhe aq më shumë rritet rreziku që të kalojmë në gjendje të tjera të shëndetit mendor, për shembull mund të shkojmë deri te ankthi, depresioni, stresi posttraumatik, pagjumësia, pastaj mund të kemi edhe deri tek idetë suicidale të këta persona. Më rëndësi është që të pranohen, më rëndësi është që le të jetë një komunikim spontan dhe të pranohen ashtu siç i kemi pranuar para se që të dim statusin e tyre për HIV pozitiv, të integrohen në shoqëni edhe të stigmatizohen për faktin që këta klient munden me qenë edhe të vetë stigmatizuar dhe kjo sigurisht që rëndon hala më shumë shëndetin e tyre mendor dhe emocional. Kështu që le të integrojmë dhe le të pranojmë dhe le të përfshim gjitha aktivitetet që ata kanë qenë më herët përfshim edhe le të psikoedukohemi në përgjithësi si popull rreth HIV-it, rreth transmetimit, edhe le ta kuptojmë që një mbështetje emocionale ose një përqafim i ngrohtë ose një dhënie dorës sigurisht që nuk do të ndikonte që të marrim HIV-in përmes tyre. Doktor, u përmend edhe çështja e trajtimit të infeksionit. Më parë është konsideruar si sëmundje vdekje prurse e pashërim, megjithatë vitet fundit ta mund të themi që ka përmirësime dhe njerëzit me këtë virus mund të jetojnë gjatë. Ku jemi aktualisht? Sa i rrezikshëm është? Është vërtet, do të thotë që terapia ekziston, sigurisht jo për ta eliminuar virusin e tërësi, sepse deri më tani nuk është zbuluar një bare i cili do ta eliminonte tërësisht virusin. Virusi edhe përkundër terapisë do të mbetet në organizëm. Mirë po, gjithë ata persona që e marrin terapinë dhe qëllimi i terapisë sigurisht është që ne ta zvogëlojmë sa më shumë vlerën e virusit në gjak dhe duke e zvogëluar vlerën e virusit në gjak në të njëjtën kohë vjen deri te këndellja e imunitetit pikërisht atyre qelizave që i përmendat CD4 qelizave, ato të cilat janë kompetente për imunitetin. Tash qëndrimi botëror është krahasuar me vitet më përpara, kanë qenë disa kriteret të caktuara se kur duhet të fillohet me terapi të një personi i cili është HIV pozitiv. Domethënë kanë qenë disa kritere. Kriteri kryesor ka qenë që ajo vlera e CD4-shës, e cila vlerë fillim ka qenë nëse është më e vogël se 350, pastaj ka ndryshuar 500. Ndërsa tani qëndrimi është që çdo person i cili është HIV pozitiv
me njëherë të fillon me terapi. Prandaj edhe ne normalisht që i rreshtohemi atij qëndrimi dhe çdo person i cili rezulton pozitiv dhe i cili udhëzohet në klinikën tonë, sepse klinika infektive do thotë është qendra referente e vendit për trajtimin e këtyre pacientëve dhe ata persona do thotë vinë te ne dhe na ju ofrojmë terapinë antiretrovirale. Është sigurisht ne paraprakisht duhet t'i njoftojmë ata që fillojnë me këtë terapi. Kjo terapi do t'jetë e përjetshme tani për tani, nuk do të thotë që ndoshta nesër do zbulohet një barë që do ta eliminon virusin tërësi, mirë po tani për tani duhet të fillohet dhe të merret terapia rregullisht pa ndërprej, të mos bëhet do të thotë asnjëherë ndërprerja e terapisë, sepse çdo ndërprerje e terapisë rrezikon ose ekziston mundësia e zhvillimit të rezistencës ndaj virusit. Dhe ne disponojmë, me këtë terapi antiretrovirale. Derisa përpara kemi pas bana cilat sigurisht kanë qenë me ma shumë efekte ndoshta anësore, pastaj bana cilat është dashur me marr 2 herë, 3 herë në ditë. Tani ne disponojmë me terapi e cila është një tablet në ditë, do të thotë një tablet brenda 24 orëve me ma pak efekte anësore se sa që kanë qenë përpara, edhe që pothuajse të gjithë pacientët që ne i kemi në trajtim, e që tani për momentin i kemi 32, të gjithë e kanë toleru mirë këtë terapi, që është shumë e rëndësishme, sepse në momentin që nuk e tolerojnë terapinë, ose do më thonë kanë efekte anësore, atëherë ne jemi të obliguar që ta ndrojmë terapinë, dhe në fakt nuk kemi ndoshta edhe shumë zgjidhje për me ndru terapinë, përkundër kërkesës tonë që ne kemi bë, që të kemi sa ma shumë kombinime të mundshme që në rast të dështimit, mirë po megjithatë kemi disa kombinime dhe po them gjithë këta pacientë që i kemi në trajtim e kanë toleru mirë terapinë dhe ajo që është shumë e rëndësishme dhe që është qëllim i mbar botës është që ne ta sjellim virusin në gjak në vlera të padetektueshme. Dhe pothuajse 80% të pacientëve që i kemi në trajtim kem arrit, domethënë në qendrim botëror, që vlera e virusit të jetë më pak se 80%, po mendoj e padetektueshme në gjak tek më shumë se 80% të pacientëve që i kemi në trajtim. Do të janë 32 aktualisht që marrin terapi. Aktualisht do të i kemi 32 raste, ndërsa janë 4 raste tjera të cilët nuk janë duke marrë terapi. Nuk e marrin terapin. Po sa i përket statistikave, doktora, mund të flasim a ka rënje numri i pacientëve të prekur me këtë virus apo si qëndron Kosova në krahasim me vendet e rajonit? Ka një qëndrim i cili duhet jetë edhe në vendet tjera i njëjtë, se ne nuk e dim statusin real të kësaj problematike, me qenë se edhe niveli i detektimit ose zbulimit të rasteve të reja është i ulët. Njerëz pongurojnë me bot testimin vullnetar, njerëz ndoshta disa prej frikës se mos po kuptohet eventualisht jeta e tyre në prapavi janë të prirur ndoshta me kërku shërbime edhe jashtë Kosovës, edhe këtë duhet ta dim se jo vetëm për këtë smundje, por edhe për tjerat lajmërohen në institucione që i kena në rreth. Prandaj deri sot mund të flasim për 119 raste si numër kumulativ, sepse shpeshherë ka keq kuptime sa i përket kësajna. Në vitin 1986 është zbuluar rasti i parë dhe tash të gjitha rastet që zbulohen prej asaj date mblidhen. Një pjesë e madhe tyne mbi 40 veç kanë vdek, një pjesë tjetër janë tu trajtu, mirë po një pjesë të madhe ne nuk e dim realitetin sa i përket kësaj smundje. Ndoshta në Kosovë shumë ma pak se sa në vendet tjera, mirë po gjithsesi na mund të themi se numri dominant i tyne trajtohen, zbulohen në Kosovë. Trendet nuk janë që po tregojnë se ndoshta është në rritje galopuse, sikurse që janë në vendet përreth Kosovës, dhe kjo na siguron pagës një komoditet që të qasemi shumë ma seriozisht çështjes së parandalimit, sepse ajo është shumë ma me rëndësi se sa trajtimi. Parandalimi ka mundësu ndoshta që të flasim me numër shumë të vogël të rasteve, dika 5-6 në vjet,
dhe kjo nuk tregon se ka ndonjë farë shpërthimi vulkanik të numrit të rasteve, sikur se ka ndodhur në disa vende tjera, por potenciali është prezent në Kosovë për shumë arsye. Njëra prej tyre, falni, është edhe ajo se popullata kosovare është e re. Dhe normal, kur është një popullat e re, një pjesë është e pa informume, një pjesë është shumë aktive në jetën seksuale, një pjesë i nënshtrohet ndoshta edhe hulumtimit përmes zbulimit të një qasje të re në substanca, të cilat munden me çu deri tek varfënia edhe të substancave që injektohen, prandaj risku potencial ekziston. Ai risk duhet të zvoglohet përmes informimit. Informimi ja zën vendin dezinformimit, i cili mund të shkakton edhe stigmatizimin. Me qenë se sot në Kosovë i kemi 3 probleme, por jo vetëm në Kosovë, por edhe ma gjatë, ajo është HIV infeksioni si problem i veçantë, është AIDS-i si sindrom e grumbullimit të shumë simptomeve të smundjeve të ndryshme që shkaktohen për shkak të prezencës, edhe kemi stigmën dhe diskriminimin, i cili deri tash ndoshta nuk ka qenë aq i fuqishëm, por gjithnjë fuqizohet sepse gjen një mes i cili është i pa informuar. Në meset pa informume, atëre përqendrimi i njerëzve është në diçka mistike, diçka të panjohshme, që shkakton ndoshta një reakcion zinxhiror të reakcionit të individëve ndaj personave që mund të jenë të afektuar me këtë infekcion, familjarëve të tyre, vendet e punës që punësojnë këta persona dhe personave që miren me këta persona në fundit. Sigurisht se edhe ne që jena profesionista shëndetësor, por edhe ata që punojnë në organizata jo qeveritare me persona të prekur me HIV ose potencialisht grupeve të riskut, kanë një farë stigmatizimi ndaj nesh, sepse mendojnë se paraqesim rrezik për tjerë. Dhe kjo është si pasojë e mungesës së informatës. Mendoj se Kosova, duke intensifikuar aktivitetet e veta parandaluese, do të parandalon edhe shumë pasoja negative që mund dalin për shkak të mungesës së informatës. Po, çfarë ndryshon, doktor, në mënyrën e jetesës së një pacienti tashmë të diagnostikuar? Përpos asaj që ai person mund të hasë në probleme sociale më tepër, të punësimit, të jetës familjare, të relacioneve me rrethin, sepse kemi edhe atë simptomin e vetë izolimit të personit, se frigohet se mos po mirët vesh prezenca e virusit tek ai. Kemi edhe dëbimin e shoqënisë tek persona që veç janë të identifikuar si persona që mundën me qenë të infektuar. Ndërsa jeta e tyre cilësore mund të vazhdon në mënyrë shumë korrekte në rast se i nënshtrohen terapisë së rregullt, ushqimit, regjimit higjieno-sanitar, prandaj nuk ka ndonjë farë dallimi në mes të qytetarit i cili është i infektuar ose s'është i infektuar në shumicën e gjëra. Mirë po, gjithsesi duhet të dimë se ai person është i prekur dhe ka nevoja të caktuara sa i përket terapisë, ushqimit, regjimeve higjieno-sanitare dhe ne duhet t'i përmbahemi aty. Gjendjana, çfarë mund të bëjmë ne si shoqëri për me ndihmu me ato çfarë kemi mundësi një person i cili e vuan këtë virus? Ne duhet përkrahur edhe duhet psikoedukuar rreth sëmundjes, edhe gjithmonë duhet integruar, më mundu me integru sa më shumë persona që janë të infektuar me HIV. Më thonë, u shpjeguan shumë mirë se në çfarë aspektesh jetësore preket një person. Duhet kuptuar që nëse ne integrojmë, i përkrahim, edhe nëse përdor terapin me rregull, edhe nëse i nënshtrohet gjitha rregullave për me jetu një jetë të shëndetshme, ata munden me qenë funksionale dhe munden me kontribuar në shoqëni sikur gjithë ne të tjerët. Do të thotë thjesht përkraja është përkraja emocionale edhe gjitha aspektet e tjera që mundet me ndihmu, me integru, që me pas një jetë funksionale dhe me dhoni kontribut ashtu si gjithë një në aspektet ndryshme jetësore. Katrina, përmendet ju që jeni mundu që mesazhet e juaja dhe informatat e juaja të një shpëndoa përmes interneti që është një mjet shumë i lehtë i komunikimit edhe marrjes së informatave. Megjithatë, a keni pasur apo a keni menduar me udhëtu ndoshta edhe në vendet
më rurale, ku ndoshta mungon qasja e në informata? Cila ka qenë targeti juaj? Jeni fokusu më shumë në krye qytet? Në fakt, qasjen rrjetet sociale po kanë tash shumica, po edhe mesazha, telefona kanë edhe trend bas edhe në pjesë rurale, po edhe ata që nuk kanë, mendojmë që normalisht si rrjeti organizatave mushtrijet në vendet rurale, në vendet tjera, përveç krye qytetit normalisht, edhe qyteteve më të mëdha. Kemi fillu me bisedu edhe me komunën e Kaçanikut, për shembull, edhe disa komuna tjera, po normalisht kjo pritet edhe në vitet e ardhshme gradualisht. Mu zgjeru, si që të mu me mbështetjen e UNFPA-s, po pse jo edhe me mbështetjen e organizatave tjera. Gjithashtu i bëj thirrje edhe qytetarëve që të përcjellin sa më shumë informata cilat ju jipen edhe përmes televizionit normalisht edhe përmes rrjeteve sociale. Nëse koalicioni kemi tash edhe 2 sallone diskutimit, njëna është për edukim shëndetësor që mujmë marrë informatat e sakta prej profesionistëve shëndetësor edhe prej pikpamjeve ndryshme se ku mundën ata mu eduku për shëndetin e tyre seksual riprodhues, por edhe për tjerat. Edhe kësaj pastaj i pasfrin edhe një sallon tjetër për HIV-in. Pra kemi vazhdu për shkak se sot është edhe dita ndërkombëtare AIDS-it, kemi vazhdu edhe me një sallon tjetër diskutimit që me ngrit sa më shumë vetdijen e qytetarëve, me prek edhe disa tjerë që nuk i din të informacione. Doktor, sa i përket testimit, sa është i vështirë dhe si bëhet? A është që merr kohë, apo merret rezultati shpejt? Jo, realisht testimi nuk është mendoj një procedurë e cila don shumë kohë. Tani edhe kisha ftuar gjithë ata qytetarë cilët kanë dëshirë të testohen në klinikën infektive. Është qendra për këshillim dhe testim vullnetar, e cila funksionon çdo ditë të punës prej orës 8 deri në ora 3. Apo janë testet ashtu quajtura rapide, testet të shpejta, cilat nuk marrin kohë, ma shumë se 10 deri 15 minuta, edhe brenda kësaj kohe do të thotë del rezultati pozitiv apo negativ. Sigurisht këto do të thonë testimi janë pa pagesë, janë konfidenciale, janë anonime, por pavarësisht do të thonë këtyre testeve nuk janë përfundimtar, po nëse është negativ, është përfundimtar, por nëse është pozitiv, nuk është përfundimtar, sepse ato teste, apo ai test duhet konfirmuar dhe një konfirmim i tillë bëhet gjithmonë në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, do thotë është një test tjetër më i afirmuar, është jashtë quajtur testi Westermblot, dhe tek pasi që testi Westermblotit rezulton pozitiv, atëherë ne do ta shpallim atë person si HIV pozitiv. Dhe normalisht pas shpalljes do të thonë të testit pozitiv, do të thonë përfundimisht, atëherë gjitha persona udhëzohen në klinikën tonë për të marrë vendimi për trajtimin e matutjeshëm nga ana jonë. Do të thotë mundësia për testim është çdo ditë, është falas? Është falas çdo ditë dhe sigurisht janë të mirëseardhur në gjithë qytetarët që kanë dëshirë të testohen, dhe unë i kisha ftuar të gjithë ata që kanë dyshimin më të vogël pse jo të vinë të testohen, sepse sikurse edhe çdo sëmundje tjetër, edhe ky infeksion nëse trajtohet me kohë, fillohet me kohë trajtimi, atë siç e përmendi edhe profesori, ata do të jenë mirë, do të ndihen mirë, do të bëjnë një jetë normale dhe nuk do të kenë probleme. Ndërsa që po qëse që kemi në raste, po qëse sëmundja diagnostifikohet vonë sikurse sëmundjet e tjera, atëherë edhe komplikimit do të jenë më të mëdha, edhe trajtimi do të jetë shumë më i vështirë, edhe mund të ndodhë do të edhe më e keqja. Po. Më fali, po sa i përket kësaj mundësie, sa shfrytëzojnë qytetarët, sa janë të kënaqur me këtë informatë, do të thotë që ata mund të testohen shumë lehtë. Ju them të drejtën, është vërtet që kur po janë kampanja siç është tash 1 dhjetori, gjithmonë numri i atyre persona që vinë të testohen është shumë më i madh. Dhe më pastaj kur këto kampanja nuk janë, do thotë gjatë vitit, numri është shumë më i vogël. Prandaj po, edhe kështu që do të kishte më qenë mirë që edhe ju media do thotë mos bëhet kampanje vetëm gjatë 1 dhjetorit, mirë po që edhe gjatë vitit do thotë të sensibilizohet popullata më shumë që të testohen sa më shumë.
Profesor, pushen një dritë në fund të tunelit, ndoshta që të largohet kjo stigma edhe të kemi më shumë informim edhe të pranohen më lehtë këta persona? Sigurisht se unë kisha përkrahë edhe aktivitetet që zhvillohen në teren, por jo vetëm në krye qendër, por edhe jashtë qendrave, për arsye se mënyra e përhapjes së infeksionit nuk është vetëm me një dhëtor. Ndoshta mas pakti sot do të ketë infeksione me HIV. Gjatë këtyne 364 ditëve tjera, sigurisht se ekzistojnë mundësitë për infeksion dhe shpërndarja e informatës duhet jetë permanente edhe në mënyrë kontinuele gjatë tanë periudhës. Shpresat e mia janë shumë edhe qëndrojnë shumë në një armatë edukatorëve të të rive, sepse ne gjatë kësaj punën tonë të cilën e kena zhvillu deri tash, kena krijuar një potencial të mirë të resurseve njerëzore që mund të përcjellin informatën. Natyrisht ajo mund të fuqizohet mjaft me prezencën permanente të informatave në media, si ato elektronika, ashtu edhe të shkruara, por po e shoh një farë ndrimi të mënyrës së informimit. Deri vonë është dashur që ne vetë personalisht jemi prezent në aktivitete në shkolla edhe në mediume, vende tjera me audienca të ndryshme, ndërsa sot rrjetet sociale janë bërë shumë efektive edhe po e shoh se kudo përdoren. Prandaj ndoshta edhe riorientimi jonë në të ardhmen do të jetë në shpërndarje të informatave të cilat janë shumë të shpejta përmes rrjeteve sociale dhe përmes shumë individëve që janë shumë entuziastë dhe kontribuojnë në këtë lami. Kalina, për me përmbyll këtë pjesë, na tregoni pak për aktivitetet të cilat do t'i keni sot dhe të bëjmë një ftesë ndoshta gjithë atyre që duan të marrin pjesë dhe të informohen më shumë. Sot po besoj gjithë në vende të ndryshme ka me pas shumë aktivitete vëdësuese. Ne si koalicion, KOF, organizata KOF, e ka një kampanjë vëdësuese në shesh, të rinjt mujnë muqas edhe me marrë informata prej tyne sa ma shumë që të marrin aq më mirë. Kështu që jemi në shishin të shishin në Tereza aty afër po. Na aty do t'jeni të stacionuar sot dhe mund t'ju gjejnë. Po. Mirë, faleminderit shumë për kontributin e juaj dhe për gjitha informatat që i ndohat me ne dhe me shikuesit tonë. Shpresoj që sa herë takuemi të japim vetëm lajme të mira dhe të japim edhe ne gjithashtu kontributin tonë sa i përket informimit. Faleminderit edhe një herë. Nderuar shikues, kemi përfunduar kështu me pjesën e parë të emisionit, pas pak do t'jemi me këshillën mjekësore, por do të kalojmë tek një temë tjetër. Do të kemi mundësi të flasim për sëmundjet e sistemit të venës me doktor Elme Ollurin, një prej kirurgëve më të mirë në vend dhe rajon, kirurg vaskular, me cilin pra do të flasim pikërisht për këto sëmundjet e sistemit të venës. Vazhdon të jeni në shoqëri me programin ton, do të takohemi shumë shpejt në bisedën e dytë.